Pispili me presh është receta për sot. Për këtë recetë do të na duhen rreth 800 gram presh. Do ta presim preshin im. Pasi kemi prerë të gjithë, do ta vendosim të skuqet me pak vaj. Do t'i vendosim kapakun dhe do ta lëmë të zbutet, duke e përzierë her pas here. Vendosim përsëri kapakun. Pasi shikojmë që ka filluar të zbutet, do t'i hedhim krip dhe piper të zi. Do ta përzijem përsëri. Do t'i vendosim sërish kapakun duke lënë dhe disa minuta të tjera dhe më pas do ta fikim zjarrin dhe do ta lëmë të ftohet plotësisht. Pasi është ftohur, do ta hedhim në një enë tjetër. Do të hedhim 100 ml qumësht, pak krip dhe 100 gram djath. Djathin do ta grim. Do ta përzijem mirë. Do ta lëmë një ndërkohë do të marrim tavën dhe tek tava do të hedhim vaj. Do ta përhapim mirë. Do të na duhet rreth 300 gram miell misri, të cilin do ta ndajmë në dy pjesë, 150 gram do ta hedhim poshtë dhe pjesën tjetër do ta hedhim pak më vonë sipër. Të sigurohemi ta përhapim mirë nëpër të gjithë tavën. Pasi kemi përhapur mirë, sipër do t'i hedhim preshin. Gjithashtu dhe preshin do ta përhapim mirë në mënyrë të barabartë. Sipër do t'i hedhim rreth 300 ml ujë të nxehtë. Uji na shërben për ta bërë më të butë pispilin. Pasi kur t'i hedhim sipër miellin e misrit, pjesën e ngelur, do ta zbusi. Vazhdojmë t'i hedhim dhe pjesën e mbetur. Pasi kemi hedhur të gjithë miellin e misrit dhe kemi përhapur mirë, sipër do ta spërkasim me vaj. Më pas do ta vendosim në furrë të parangrohur me 200 gradë për 30 deri në 40 minuta, në varësi dhe të furrës. Tashmë sapo ka dalë nga furra, do ta lëmë të ftohet dhe më pas e kemi gati për ta konsumuar. Nëse e provojnë në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Shumë faleminderit që më ndiqni.